Libran Hoxhaj, i njohur me Novkën Kobra, është i dyshuar i kryesor për vrasjen e 31 vjeçarit shqiptar Visar Cengu. Ai është i njohur për jetën e tij super luksoze dhe problemeve me drejtsinë, zakonisht faqen për emisione televizive me 25 truproja. Gjithashtu ai në një emision deklaroi se është në asmëri me 70 familje. Ndërkohë në seancën paraprake të gjykatës themelore në Prizren, Libran Hoxhaj tha se vëllai i tij Enver Amrallaku nuk ishte qenë në vendin e ngjarjes në momentin kritik, por erdhi më pas pasi dikush i kishte thënë se e kanë vrarë atë. Hoxhaj tha se pajtohet me fjalët e mbrojtësit të tij avokatit Nexhat Elçani. Më tej seanca është duke vazhduar me deklarimet e palëve të tjera. Ndryshe sipas prokurorisë, Libran Hoxhaj po dyshohet për veprën penale vrasje rënd, armbajtje paleje dhe manipulimi provave, ndërsa Arben Vezaj, Borim Mazreku, Jesmir Badalli, Kujtim Gashi dhe Enver Amrallaj po dyshohen për veprën penale pjesëmarrje në raje.